Unë quam Hatixhe Çollaku, jam me përardhje nga Shqipëria dhe jam oficer toger në ushtrinë amerikane. Kam ardhur për një mision të mësojmë për durimit e UAV për ushtrinë shqiptare. UAV është një dron, edhe kjo dron ka kapacitet për misione taktikale, civile, në emergjensi edhe për humanitare. Në fakt, kam dash për shumë vite të vinë në Shqipëri në mision, edhe prandaj jam futur në National Guard për New Jersey edhe jo për shtetin që banoj, vetëm që të vinë në mision në Shqipëri. Pastaj, përmet të kërkuar atë shanset duke takuar njerëz tjerë përmes ushtrisë, doli ky shansi këtu që kërkonin një oficer inteligjence. Edhe kur e mora në vesh që jo vetëm jam oficer, po edhe flas shqip, u gëzuan shumë edhe thanë me siguri do të sjellim ty në këtë mision. Jam larguar nga Shqipëria në moshën 7 vjeç, domethënë nga klasa parë deri në universitet e kam bërë komplet në Amerikë. Para shumë vitesh kam pas hallën që jetonte përballë shkollës të ku bëjnë stërvitjen, edhe thoja gjithmonë spres do jem një herë unë në anën tjetër të kundërt, edhe kur erdha ka qenë shumë eksperiencë e bukur për mua të shikoj jo vetëm rreshterat, po dhe oficerat si mundohen të marrin trajnimin nga ushtria amerikane për të avancuar kapacitetet e tyre. Babai im ka qenë në ushtrinë shqiptare edhe ka qenë major për logistikë. Kam parë shumë sakrifisa që kam bërë prindrit e mi kur kemi arritur në Amerikë, edhe përmes duke parë ato sakrifikisa edhe duke pasur atë ndjenjen që të jem si prindrit e mi të fortë edhe të mundohem të arrisi sa më shumë, jam futur në ushtrinë amerikane. Peshqërsi vjen çdo lloj zanati, sepse shumica e ushtrisë janë meshkuj, nuk janë femra, por gjithsesi jam shumë krenare se pozicionin që kam marrë si komandant, jam komandantja e parë femër për Kompaninë e Inteligjencës në New Jersey. Nga që jam rritur në Amerikë, me siguri ndjehem të dyja, po jam shumë krenare që jam shqiptare dhe marr mundësinë që t'ua tregoj në Amerikë historinë e Shqipërisë, sidomos me programin e Shteteve për New Jersey e për ushtrinë këtu në Shqipëri. Unë jap gjithmonë ato informacionet që si është kultura shqiptare, si janë njerëzit, çfarë do pritje kur të arritish në Shqipëri.